bërë këtë që ka shtë bukur ti? 3 vite. Kur e ke për 3 vjetë ke, a? Po. Punon vetë? Po tjetër. Wow, wow, vasa të bukur e ke. Do të marrë një numër telefoni që kur të vi vetë, të ri këtu ke ti. Se sot jam për punë, sot po vrapoj. Unë e një, po ti në... Miku në Instagram. Në Instagram më ndjek, a? Shumë. Gëzuar. Më thuaj, nga ka ardhur ti? Nga ka ardhur këtu? Unë kam jetuar në shtetit. Ku? Në Itali, në Zvicër, që më ndjek. Dhe kjo është Tokajota? E kam blerë. Ua, sa bukur e ke bërë. Po ti nuk je i zonës? Ha? Nuk je i zonës? Po, i zonës. I zonës, ja? E ke bërë të mrekullueshme. Si quhet njerëz, si quhet? Si quhet vendi? Sukan Pushi. Si? Sukan Pushi, historia e Historia e Kosovës. Atëre këtu jemi nga Tamara, rrugës për në Lëpush, kemi ndalu te kjo copë mrekullie. Edhe kam gjetur, si të quajnë, si ta thonë emrin? Jirdjan. Si? Jirdjan. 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 Bërtit edhe njerës të dëgjoj. Jirdjan. E gëzofsh. E gëzofsh. Këtë vëndën e këtë bukur shumë. Po, e kam bonë, sangen. Ashtë ka një kodë e vogël, shumë. Këtë kam zëru aty. Gjaj, Shumë falënderit. Shumë falënderit. Gjithë ato si tre simshatart. Aha. Qërë përshën ato, tupret. Jënë tre. I ke marrë ti? Jënë kaj më të ikë. Wow, wow, wow. Këtë i kanë bëhen përshën. Të gjithë. Po ka shumë shumë punë. Gjatë verës ka shumë punë. Ka njerët shumë, no? Ta shkëm një dy shpia tje, një shpia tje dhe një shpia tje si jam ka përnoj titën këto, edhe dy shpia vi patë. Me musë të latë të Kështu nuk ka valë, kështu që ti kur ta mbarosh, të më gjesh mua ku të duash, Instagram, Facebook, do më thuash hajde se mbarova. Ua, aty do bësha? Ato të dy shpia vit, jam 4% në shqit gjam, një gjatë në mes, një bajo. Po lekat ku të gjesh? Me këtë kam përnu, me gjatë. Me këtë të përnu, me këtë kam investu. E kam pas kafë shkutë këtu. A kem këtu, dikun të ajo gjanat e vitra. Edhe e kam shërmu. Kam nga bërsham se kam shumë klienta anë e monë. Globit. Edhe kam lënë se e kanë venë edhe ato... Oooo, sa bukur e paske! O, qajniku në paske për ka ati, nuk ndalova kotë më këtu. Ska shansë të kem ndaluar kotë. Po dhe ti, edhe ti, sa më thire ti Rudina, e këtë pa kumë, thash ku me njo e këtu. Një punë në televizorin e për lider, se kjo dhe i këtë. U, dhe televizorin e paske të asaj kohë, e? Lura. Oooo, sa bukur. Të tëra veti ka bërë? Bëna dy herë përëstime dhe badarat. Nuk më duhet në gjallë me shpirë të mira. Edhe në hina i bëna. Vetëm piktura që i kam që njësën e. Piktura ti ka që në disë nusja? Po. Shishish, dhe këtu shkruajnë emrin ata që kanë qënë, të të gjithë drurët. Po, ata si bëjnë një gjiro nga... Ata që bëjnë një gjiro. Do me thëmë, ta shkruajnë dhe unë emrin tani. Pa, tjetër, si të da shkruajsh ti, po. Si